ose tjera, versioni dytë? Versioni dytë mund të ketë një lloj marrëveshje të përdorimit të emrit, por duhet më parë kushtet e marrëveshjes. Po. Në të dyja këto raste, Qeveria shqiptare ka një nga detyrat e saj kryesore të verifikonte autenticitetin, mbrojtja e konsumatorit. Sepse konsumatorit nuk mund të shitet sapun për djathtë. Dhe të ekzistojë në një mori pikash karburante stema e Gulf Internet Oil International. Supozohet që në cisternat atyre pikave ka furnizim me markën e karburanteve të asaj kompanie. Një person që një më thot, emri mund mos jetë problem sepse mund të ketë paguar vetëm vitin e parë kompanisë dhe pastaj ja ka përdorur emrin me kontratën e parë. Pra një fit vogël. Shteti e verifikon. Mund të jetë po. Detyra e shtetit ai është në rregull si biznesmen. Po ke dy opsionet që thash. Tashmë, konsumatori shqiptar kur zgjedh një markë, një markë tjetër nafte, niset edhe nga emri apo? Po. Dhe është i gatshëm të paguajë diçka më shumë nëse ai emri i pëlqen. A ka marr atë naftë për cilën kanë paguar njerëzit? Apo mund të kenë marrë atë naftën e ballshit? Këtu do jepen në pra e para është tuaj që nafta e kompanisë Gulf nuk ka qenë naftë e Gulfit ambienti në Amerikë.